Të gjithë duan dhe e ndjekin në muzikën që ai bën. Bëhet fjalë pikërisht për Don Xhonin, I cili së fundmi pritet të nxjerrë një hit, një këngë shumë të mirë pra, shumë cilësore, që patjetër do të ndiqet nga fansat e tij. Don Xhoni është pa diskutim një nga reperët më të përfolur të momentit, vetëm pak kohë nga nisja e karrierës së tij dhe ai ka arritur të fitojë zemrat e ndjekësve. Këngët e tij numërojnë miliona klikime, duke u përkushtuar reperin shumë të pëlqyer nga ndjekësit. Tashmë ka ngaluar disa muaj nga publikimi I këngës së tij të fundit, I'm Done, dhe më duket se në këtë kohë përveç pushimeve, reperi ka punuar edhe për projekte të reja. Shumë shpejt do të publikohet kënga e tij më e re, dhe këtë na e ka treguar me një video të postuar në Insta Story, ku na ka zbuluar edhe një pjesë të këtij projekti. Duket se edhe ky klip I tij do të jetë I veçantë, pasi ka kushtuar kujdes të madh mënyrës së realizimit. Kënga e re do të publikohet ditën e sotme në orën 8, dhe këtë na e ka treguar vetë reperi me një foto të postuar në Insta Story nga një pjesë e klipit, ku duket mbi një tank me një kallash në dorë, gati për sulm.